Horoskopi Mujor Dhjetor 2021 për të gjitha shenjat. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, në Dhjetor do takoni njerëz të rinj dhe një nga këto njohje të reja do të ndryshojë disi interesat dhe bot kuptimin tuaj ose disa nga planet tuaja. Gjatë këtij muaji do të keni një shans ose do të përjetoni një situatë të lidhur me fatin ose diçka të papritur, fal një personi të lindur në shenjën e Prisjapit, Virgjëreshës ose Demit. Do të ketë diçka për të shqetësuar këtë muaj, por kjo nuk është koha më e mirë për një ndryshim. Do të jeni emocionalisht të paqëndrueshëm, do të jeni më të ndjeshëm ndaj fjalëve dhe veprimeve të njerëzve të tjerë. Veprimet të tilla mund të ndjeni veçanërisht negative nga personat e lindur në shenjën e Dashit, Luanit ose Shigjetarit. Demi, në Dhjetor do të keni mundësi të zgjidhni keshkuptimet me dikë që dyshonit se ju tradhtonte apo manipulonte në një farë mënyre. Do të zbuloni se pas veprimeve të paqarta të këtij personi ose për shkak të mungesës së komunikimit mes jush, në të vërtetë qëndron një person që ka qëllime të mira dhe është një person pozitiv. Në përgjithësi këtë muaj do të shikni njerëzit përreth jush në një këndvështrim tjetër, sipas situatave specifike që do të përjetoni së bashku. Në Dhjetor do të merrni informacion ose një ofertë që do të jetë joshëse dhe interesante për ju, por për disa arsye nuk do të nxitoni të jepni një përgjigje apo të premtoni. Binjakët. Nëse keni lindur në shenjën e binjakëve, në Dhjetor do të ketë shqetësime të papritura në lidhje me marrëdhënien tuaj serioze miqësore ose të biznesit. Është e mundur që nga jeta personale e partnerit të mësoni gjëra për të cilat nuk e kishit idenë më parë. Ai ose ajo mund të tregojë një dëshirë më të madhe për të kontrolluar dëshirat ose veprimet tuaja. Vëmendja gjatë këtij muaji do të kërkojë mungesën e komunikimit të përditshëm ose të hapur me fëmijët tuaj, fshehtësinë e tij në mendime dhe veprime. Ky muaj sjell ngjarje që lidhen me shtatzani të papritura apo të padëshiruara. Nëse jeni të përfshirë në ndonjë çështje financiare, atëherë këtë muaj patjetër do të jeni në gjendje të mbështeteni te fati dhe të arrini rezultate të mira për ju. Gaforia. Nëse keni lindur në shenjën e gaforës, në Dhjetor do të mbështeteni shumë në zhvillimin e suksesshëm të planeve apo ideve tuaja, në ndihmën e miqve tuaj. Ka mundësi që një miqësi e re të jetë me interes të madh për ju dhe të investoni më shumë energji dhe kohë në zhvillimin e saj. Në Dhjetor do të merrni një vendim të papritur për t'u ndarë me njerëz që po ju ndikojnë negativisht ose po ju krijojnë probleme të vështira për t'u zgjidhur, veçanërisht nëse përfshin para. Ky do të jetë një muaj interesant dhe produktiv për ju profesionalisht. Pasi do të keni mundësinë të zhvilloni me sukses idën tuaj, do të arrini sukses të rëndësishëm në kryerjen e një detyre, punën tuaj. Luani. Gjatë javës nga 29 nëntori deri në 5 dhjetor, do të përjetoni një sër emocionesh që lidhen me njerëz nga afër dhe larg, do të gëzoni për suksesin ose fatin e dikujt, dhe kjo mund të ketë një efekt të dobishëm në jetën tuaj. Ndoshta jo tani, ndoshta më vonë, gjatë këtyre 7 ditëve do të mund të përparoni në veprat tuaja, të merrni një lavdërim, kompliment apo shpërblim të merituar. Një bisedë me një grua do të lidhet me përgatitjen për një mbledhje ose një udhëtim të ardhshëm. Ka mundësi që tema një bisede të tillë të jetë shëndeti një personi të dashur dhe kujdesi për krahtia apo saj. Këtë javë do të jeni më agresiv në kërkesat tuaja ndaj njerëzve të familjes, veçanërisht për gjëra që lidhen me arsimin apo karrierën. Do ta keni të vështirë të toleroni dembelët ose ata që nuk kanë ndjenjën e përgjegjësisë, edhe nëse jetojnë në shtëpinë tuaj. Virgjëresha. Në Dhjetor do të përjetoni ngjarje të ndryshme interesante që lidhen me jetën tuaj të dashurisë. Këtë muaj mund të merrni lajme për lidhjen tuaj të vjetër romantike. Është e mundur që admiruesi ose dashuria juaj e vjetër të kërkojë kontakt me ju. Njohjet e reja që do të bëni këtë muaj do të kenë një zhvillim të ngadalt. Gjatë këtij muaji, mrekullitë e vogla apo gëzimet e papritura do të shoqërohen me një vajzë apo një femër. Është e mundur që një person i tillë të marrë një shans të papritur, të arrijë sukses të papritur dhe ky të jetë një rast për emocione pozitive në shtëpi dhe në familje. Peshorja. Në Dhjetor do të shpenzoni më shumë kohë ose do të investoni më shumë energji në zhvillimin e çështjeve financiare që do të jenë të rëndësishme për familjen tuaj. Rrethana të ndryshme do të favorizojnë veprime dhe angazhime të tilla. Është e mundur të kërkoni dhe të gjeni një mënyrë për të rritur të ardhurat në buxhetin tuaj familjar, për të marrë një kredi të rëndësishme dhe të tjera. Gjatë këtij muaji do të habiteni nga shfaqja dhe zhvillimi paparashikueshëm i një problemi shëndetësor të një personi që njihni. Disa situata të papritura mund të krijojnë konfuzion në plane dhe mendime. Ju bëjnë të ndiheni të pasigurt derisa të merrni informacionin shtesë ose të gjeni vetë një rrugë të arsyeshme veprimi. Akrepi.
Dhjetori do të jetë një muaj i favorshëm për të dalë nga një krizë që prek jetën tuaj personale, punën, mënyrën e të menduarit apo mënyrën e jetesës. Një ngjarje e pakëndshme pa pasoja të veçanta lidhur me një femër do t'ju bëjë të shikoni gjërat në jetë më ndryshe. Në dhjetor do të përfshiheni në eksperjenca pozitive në dashurinë apo jetën familjarëve të miqve tuaj. Mund të merrni informacion ose ftesë për fejesën apo martesën e ardhshme nga persona që njihni. Në punë bëni kujdes në marrëdhëniet tuaja me një koleg, klient ose menaxher, I cili mund të tregoj hapur mospëlqimin e tij për ju, por gjithashtu mund të fshehen ndjenjat e tij pas një buzëqeshje të rreme. Shigjetari Në dhjetor do të takoni njerëz me të cilët ngjarjet dhe situata të ndryshme jetësore ju kanë ndarë vite më parë. Gjatë këtij muaji dhe jo vetëm për shkak të festave, do të keni mundësinë të rindisni marrëdhënie të veçanta apo emocionale në të kaluarën tuaj. Gjatë këtij muaji do t'i pranoni me mosbesim personat e rinj në jetën tuaj, si ata që do të kenë lidhje me të afërmit tuaj, ashtu edhe ata që do të kenë lidhje me punën tuaj. Mos nxitoni të shikoni këta njerëz të rinj në jetën tuaj. Vetëm sepse nuk ju pëlqen mentaliteti juaj, nuk janë lafazan ose duken të çuditshëm në një farë mënyre. Brisjapi Në dhjetor do të keni mundësi të papritura ose interesante për zhvillimin në punën tuaj, për të gjetur një punë të re, për të nisur një biznes të ri ose për të zhvilluar një të krijuar tashmë. Mos injoroni asnjë sugjerim këtë muaj dhe nëse është e nevojshme, jepini vetes kohë për të menduar më mirë për të ose për të konsultuar me të dashurit tuaj. Gjatë këtij muaji shumë prej jush do të marrë një vendim të rëndësishëm udhëtimi që do të apriste në muajt e ardhshëm. Ky udhëtim nuk kap se të jetë jashtë vendit, edhe pse një mundësi e tillë ekziston patjetër. Ujori Në dhjetor, edhe nëse provoni, nuk do të mund ta shtyni dot një fejes që do të lind me një person nga rrethi juaj të afërmve. Për disa prej jush, ky muaj sjell një ngjarje apo një mbledhje të rëndësishme familjare që lidhet me një mashkull. Si dhe festat e fundvitit. Në dhjetor një udhëtim mund të krijojë tension me miqt, kolegët dhe përgjithsisht me njerëzit me të cilët do të udhëtoni. Gjatë këtij muaji do të keni një mundësi të papritur për të përmirësuar të ardhurat tuaja përmes punës së paguar më mirë, duke u angazhuar në kushtesë ose përmes një burimi tjetër. Peshqit Në dhjetor do të përfitoni nga disa ngjarje fitimprurëse ose oferta financiare që do të vinë nëpërmjet njerëzve të rinj që ju rrethojnë. Apo nëpërmjet dikujt që keni një të njohur të vjetër. Gjatë këtij muaji patjetër do të keni mundësi të zhvilloni çështjet tuaja financiare në një drejtim të favorshëm, por kjo pothuajse gjithmonë do të bëhet me ndihmën e njerëzve të tjerë. Shqetësimet tuaja këtë muaj do të jenë të përkohshme. Do të gjeni një zgjidhje të shpejtë ose praktike, përfshirë ato që lidhen me shëndetin tuaj. Gjatë këtij muaji do të keni një fejes ose do të përjetoni një ngjarje më emocionale lidhur me një djalë ose një burr që ndoshta jeton në një shtëpi tjetër.